Përshëndetje nderuar teleshikues, jemi në rezidencën e ambasadës së Francës me ambasadoren Elisabeth Barsac. Do të flasim për përfundimin e presidencës franceze dhe disa çështje që qëndrojnë mes dy vendeve, Shqipërisë dhe Francës, por edhe për politikën shqiptare dhe se si ajo ndërvepron me Francën. Zonja ambasadore, Madame l'ambassadeur, au cours d'une conférence de presse. Zonja ambasadore, gjatë një konferencë për shtyp në Pallatin e Elizes më 9 dhjetor, presidenti Macron zbuloi përparësitë e presidencës franceze të Bashkimit Evropian, që përfundoi tani më 30 qershor. La devise a été Slogani së cilës ishte rilindje, fuqi, përkatësi. La guerre en Ukraine, on a changé la donne. Mirë, por lufta në Ukrainë solli një ndryshim të situatës. Përgjigjja e Bashkimit Evropian përballë këtij agresioni, a ishte e duhur? A été adéquate. Alors, ce qui est vrai, c'est que la présidence a commencé. Është e vërtetë që presidenca filloi më 1 janar, kur ndërkaq kishim shenja shqetësuese në lidhje me situatën në Ukrainë dhe përgatitjet që po bënin rusët. Préparatifs que faisaient les Russes, mais vous avez rappelé cette conférence de presse du président de la République le 9 Ju kujtuat décembre. këtë konferencë shtypi të presidentit të Republikës më 9 dhjetor, ku njoftoi përparësitë, mes të cilave, për pjesën ndërkombëtare, kujtoi që Ballkani Perëndimor ishte fill pas Afrikës. Ça, c'était quelque chose d'extrêmement nouveau. Et ça a été répété par Kjo ishte totalisht një risi, që u përsërit nga presidenti i Republikës edhe në Parlamentin Evropian në Strasburg në muajin janar. Et c'est ce qui fait que quand la guerre éclate Pra, le 24 kur lufta filloi më 24 shkurt, presidenca franceze kishte shënjuar fillimin e saj solid. Bien marqué. Et ce qui est intéressant d'observer, Dhe ajo që është me interes për të vënë re, është se, edhe pse u desh të organizuoj përgjigje e Bashkimit Evropian me të gjithë partnerët tanë, veçanërisht Këshillin, presidentin e Këshillit Evropian, vëmre kur hedhin vështrimin pas se Franca ja doli megjithatë të qëndrojë në shina gjatë presidencës së saj. On se rend compte quand on regarde ce qui s'est passé que la France a réussi à rester quand même sur les rails pendant sa présidence. Je pense que c'est dû à l'engagement très très fort de. Mendoj se kjo i detyrohet angazhimit shumë të fortë të shumë prej kolegëve të mi, veçanërisht në Bruksel, por edhe kolegëve të mi në Francë, sepse pati shumë evenimente të organizuara në Francë për të çuar përpara çdo gjë që donin të bënin përgjatë presidencës franceze. Pendant la présidence française. Alors, je tiens à souligner. Dua të nënvizoj se ishte presidenca e parë që kishim pas hyrjes në fuqi të Traktatit të Lisbonës. Ishte presidenca e 13 franceze e Bashkimit Evropian, por e para pas hyrjes në fuqi të Traktatit të Lisbonës. Çka e bën mjaft të ndryshme sot, sepse sot ju keni një president të Këshillit Evropian, keni përfaqësuesin e lartë për politikën e jashtme të Bashkimit Evropian. Jashtë quajtur i zoti Pesk. Po, çka do të thotë në fakt që në raport me skemat e dikurshme, ku vërtet presidenca e radhës e Bashkimit Evropian ishte thuajse e vetme në timon për të çuar përpara prodhimin evropian të ligjeve, la production européenne de textes, puisque c'est ça ce que font. Se këtë bëjnë vendet anëtare së bashku në Bruksel, ngarkesa sot është më pak e mundimshme. Sot kemi ndihmën e autoriteteve tona në Bruksel, të autoriteteve të përbashkëta në kuadër të këtij sovraniteti të përbashkët, që është Bashkimi Evropian. À Bruxelles de nos autorités communes dans le cadre de cette souveraineté partagée qu'est l'Union européenne. Mais c'est vrai que ce qui a été très intéressant, j'ai trouvé. Por ajo që më duket shumë interesante është të shohësh një përgjigje kaq të shpejtë, shumë të shpejtë. Brenda 2 ditësh, ku thirrëm një Këshill Evropian, hartuam një paketë të parë sanksionesh, dënuam së bashku të 27 agresioni rus kundër Ukrainës. Pra kjo ishte diçka vërtet e rëndësishme. Le président Macron a hésité longtemps à visiter Kiev. Presidenti Macron hezitoi për një kohë gjatë të vizitojë Kievin, duke privilegjuar ndërkaq një linjë direkte komunikimi me presidentin Putin. En quoi Përse shërbeu kjo? Utile? Alors, je rappellerai une chose, c'est que. Shikoni, dua t'ju kujtoj diçka. Në asnjë moment nuk i telefonoi presidentit Putin pa diskutuar paraprakisht me Volodymyr Zelenskin, presidentin e Ukrainës, për t'i thënë për shembull: "Shiko Volodymyr, po të marr për të pyetur a je dakord ta marr Putin dhe çfarë mesazhi do t'i përcjell." Est-ce que tu es d'accord pour que j'appelle Poutine? Qu'est-ce que je fais passer comme message? Ça, je crois que c'est quelque chose qui n'est pas forcément apparu. Kjo është diçka që mendoj se jo detyrimisht ka dalë dhe është rimarrë në media. Se është më e lehtë të thuash. Presidenti francez i telefonoi presidentit Putin, por ka qenë gjithmonë shumë e qartë. Nga njëra anë, presidenti i Këshillit Evropian, Charles Michel,
por edhe José Borrellin, nga ana tjetër miq tan ukrainas gjithashtu. E dini, Franca e njeh mirë Ukrainën. Madje kemi pasur një kryeministër me origjinë ukrainase. Nuk di nëse ka shumë vende në Europë që të kenë pasur një kryeministër me origjinë ukrainase. Në Francë ishte Pierre Bérégovoy. Ja pra, kjo është diçka jo detyrimisht e njohur, por tek e fundit është e rëndësishme. Marrëdhëniet me Ukrainën i kemi prej shumë kohësh. D'après ce que vous me dites, Madame l'ambassadeur, est-ce qu'on peut en déduire que Sipas kësaj që po më thoni, zonja ambasadore, a mund të deduktojmë që kjo ka qenë e kërkuar edhe nga vetë Ukraina, që dikush nga Europa, konkretisht zoti Macron, të mund të komunikonte me Rusinë për të gjetur brenda mundësive terren të përbashkët? avec la Russie pour trouver aussi un terrain d'entente, si possible. La question n'est pas de trouver un terrain. Çështja nuk është gjetja e një terreni të përbashkët. Aktualisht situata është shumë e qartë. Vous avez un agresseur. Ju keni një agresor dhe një viktim. Dhe nëse flasim me agresorin, në fillim marrim viktimën për t'i thënë: "Shiko, do t'i telefonoj atij. Çfarë mesazhi do që t'i kaloj?" Pastaj, përgjatë shumë kohe, nuk pati fare biseda. Dhe kjo është një nga vështirësitë direkte mes Putin dhe presidentit tim. Et mon président de la République, c'est aussi une des difficultés, je pense. Një vështirësi tjetër është që të tërve na mbeti ngulitur ai imazhi i shtatshkurtit ku shohim presidentin Putin në krye të një tavoline të stërgjatë. Dhe nga ana tjetër, shumë larg presidentin Macron. Très loin le président Macron. Le schéma est quand même un petit peu différent puisque on a. Skema është gjithsesi pak e ndryshme, sepse fillimisht patëm bisedime me Volodymyr Zelenskin që duhej përkrahur dhe të cilit duhet i jepnim të gjithë mbështetjen tonë. Et à qui il fallait apporter tout notre soutien. Notre soutien, on l'a beaucoup apporté. Dhe mbështetjen e dham edhe me diçka që është tragjike në ekstrem. Extrêmement tragique, c'est après les massacres de Bucha. Pas masakrës së Buchas, Franca dërgoi një ekip specialistësh të mjekësisë ligjore, kriminolog, për të ekspertizuar realisht skenat e krimit në Bucha dhe Irpin. Expertiser les scènes de crime à Bucha, à Irpin. Et ça s'est prolongé, c'est un travail extrêmement difficile. Është një punë jashtëzakonisht e vështirë, jashtëzakonisht e komplikuar dhe shumë e dhimbshme, dhe që u kompletua vetëm para pak sepse i dorëzuam Ukrainës një laborator gjenetik mjekësor që të mund të vazhdojë të punojë në mënyrë autonome. À l'Ukraine, pour qu'ils puissent aussi continuer à travailler de manière autonome. Sigurisht, në bashkëpunim me prokurorin e përgjithshëm të Ukrainës. Excusez-moi d'insister là-dessus. Ndjes të këngule dhe pak këtu, atë që bëri presidenti Macron e bëri dhe presidenti Turqisë, që është vendatar i NATO-s, por jo i Bashkimit Evropian. Edhe Turqia dhe presidenti Erdogan ruajt një linjë komunikimi direkte me presidentin Putin. On gardait une ligne de communication avec president Putin, mais por a mund të themi sot se kjo nuk shërbeu për asgjë. Pra në praktike flas. Sur le plan pratico-pratique. Për anën praktike jam dakord me ju që për momentin nuk kemi tërheqje të Rusisë, sepse çdo herë kërkesa kjo ishte. Duhet të tërhiqemi nga Ukraina. La demande c'était il faut vous retirer d'Ukraine. C'est quand même ça la question. C'est arrivé aussi à faire passer le message. Tek e fundit kjo është çështja. Dhe t'ja dalësh të përcjellësh mesazhin. Nuk të shprehem për Turqinë. Nuk jam turke, jam franceze. Ajo çka mund t'ju them është se nuk janë vetëm rrugët e komunikimit direkt, biseda telefonike mes shefave të shteteve, është gjithashtu çdo gjë që ndodh në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Au Conseil de sécurité des Nations Unies. Nga kjo anë duhet të them që është jashtëzakonisht për të shënuar që Shqipëria është anëtare jo e përhershme e Këshillit të Sigurimit. Shqipëria ishte bashkëhartuese e rezolutës së parë, që nuk u miratua për shkak të vetos ruse. Por ajo që duhet të them është që ne ishim shumë të kënaqur të kishim ne, antarët e përhershëm të Këshillit të Sigurimit, një antar jo të përhershëm që ishte 100% i rreshtuar për krah Bashkimit Evropian, 100% me sanksionet. 100% aligné sur les sanctions, l'Albanie. Exactement, l'Albanie est alignée à 100%. La Serbie par contre. Pikërisht, Shqipëria është rreshtuar 100%. Serbia nga ana tjetër, një vend kandidat për në Bashkimin Evropian, nuk i ndoqi sanksionet europiane. A e bezdis sa do pak Francën kjo gjë? Est-ce que la présidence française ai bëri në ndonjë moment presion Serbisë, presidenca franceze e Bashkimit Evropian, që Serbia të rreshtohej me politikën europiane? La Serbie se rallie à la politique européenne. Alors,
Atëherë, presionet janë të përhershme ndaj njërit dhe tjetrit, mbi këdo që nuk i ka adoptuar sanksionet. Ju përmendni Serbinë, por ka dhe shumë vende që nuk i kanë adoptuar sanksionet, dhe vende të rëndësishme, dhe vende që as e kanë dënuar agresionin. Mendoj veçanërisht për Indinë, për Kinën. Pra, Serbia, që të kthehemi, por që nuk janë kandidat në Bashkimin Evropian. Po, por Kina është megjithatë antare e përhershme e Këshillit të Sigurimit. Është e vërtetë që nuk janë kandidat në Bashkimin Evropian, por kanë marrëdhënie mjaft të qëndrueshme me Bashkimin Evropian. Kam parasysh këtu Indinë. Presionet aty janë, ushtrohen, por nuk është aq presidenca e Këshillit të Bashkimit Evropian ajo që i ushtron, sesa Bashkimi Evropian si grup në formatin Këshill Evropian. Le premier ministre albanais, Kryeministri shqiptar Edi Rama kërkoi madje nga Brukseli që Serbia të kuptojë që mbi të mos ushtrohet presion në mënyrë që Serbia të mos devijojë nga rruga europiane. Qu'elle ne se détourne pas de sa voie européenne. Êtes-vous d'accord de ce? Roli im nuk është të bëj eksegjez, interpretim tekstit të asaj që thot zoti Rama. Okej, po e riformuloj pyetjen. A duhet me qenë të mëshirshëm me Serbinë? Çfarë nën kuptoni kur thoni duhet të jemi të qartë? Të mëshirshëm. Të mëshirshëm? La Serbie n'a pas la même histoire que Serbia nuk ka të njëjtën histori si të gjitha vendet. Ne nuk jemi. Nuk e shohim Serbinë si të shohim Shqipërinë, si të shohim Suedinë apo si të shohim Republikën Çeke. Comme nous voyons la Suède ou comme nous voyons la République tchèque. Je prends la nouvelle présidence. Po i marr sipas presidencës aktuale dhe asaj pasardhëse të Bashkimit Evropian. Çështja nuk është me qenë të mëshirshëm, sepse çdo të thotë jesh i mëshirshëm në termat e politikës së jashtme. Ta mirë kuptosh në këtë rast që nuk ndjek sanksionet europiane për shkak të lidhjeve specifike, speciale, historike, shpirtërore madje me Rusinë. Spirituel même avec la Russie. Mais peut-être que ça veut dire qu'il Po ndoshta kjo do të thotë që duhet të përpiqemi të kuptojmë pse nuk i adoptuan sanksionet për të gjetur mjete që do t'i bëjnë ata t'i adoptojnë. Pour faire en sorte qu'ils puissent adopter les sanctions. Dhe kam përshtypjen se është më shumë ky procesi që ne favorizojmë. Est-ce que ça a gêné la France? Est-ce que la France est gênée par le langage de monsieur Rama? A u ndje Franca e bezdisur nga gjua e kryeministrit shqiptar Edi Rama në raport me Europën? Ai tha, po doni për të mos cituar vetëm një nga shprehjet e tij, Putini mund të jetë i smur ose jo, por as Bashkimi Evropian nuk gëzon shëndet plot. L'expression Poutine est peut-être malade ou pas, mais l'Union européenne non plus n'est pas en bonne santé. Alors, je me souviens très bien de Shikoni, e kujtoj shumë mirë shprehjen që u tha në atë moment. Ishte gjatë konferencës së shtypit që pasoi takimin e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor me 27 anëtarët e Bashkimit Evropian. E përsëriti gjithashtu në Austri. Il a répété aussi en Autriche. E përsëriti gjithashtu në Austri. Son propos, je le laisse libre. Moi je pense que Shikoni, këto janë shprehjet e tij. Është i lirë. Unë mendoj që kur kemi 27 vende anëtare që nuk janë pak, që me vullnet të njëjtë miratojnë sanksionet ndaj Rusisë dhe pranojnë që në fund të mbyllet rubineti i gazit dhe thonë, "Okej, po ndalojmë edhe naftën ruse." Unë mendoj që situata nuk është edhe aq e keqe. Je pense que la situation n'est pas si mauvaise. Il a dit dans un autre contexte, il a dit dans le contexte du refus. E tha në një kontekst tjetër. E tha në kontekstin e refuzimit bullgar për të hequr vetën ndaj Maqedonisë së Veriut deri në atë pikë sa Ministria e Punëve të Jashtme e Bullgarisë tha, po e citoj, je cite, ce n'est pas la première fois que nuk është hera e parë që ne dëgjojmë cilësime të rënda dhe thyese të paprovokuara. Insinuatat e mbrapshta në një regjistër kaq të ulët gjuhësor nuk mund të justifikohen më me tiparet e karakterit dhe mungesën e aftësive europiane të komunikimit etj. Européenne en communication, etc., etc. Alors, je vais pas entrer dans une controverse. Nuk do futem në një debat mbi marrëdhëniet bullgaro-shqiptare. Ky nuk është roli im. Pas mon rôle. Depuis, il se trouve que les Bulgares ont Plus që nga ai moment rezulton se bullgarët e kanë hequr vetën. E dini besoj. Pra nuk dua të futem në vlerësime përcaktuese të tipit kush tha çfarë apo kush bën çfarë. E kuptoj. Ajo që doja të thoja është nëse zoti Rama është i ashpër me Europën. Est-ce qu'il est dur
C'est une question Është i ashpër, është një çështje e komplikuar. Là encore, c'est est-ce qu'on a Sepse edhe një herë, a mund ta fusim est-ce qu'on a à être a mund të jemi të ashpër apo të butë? Tout à l'heure vous parliez de Clément à propos de Pak më parë ju folët për të qenë të mëshirshëm në raport me Serbinë. On n'entre pas dans des catégories Mendoj që janë çështje që nuk hynë në kategoritë e politikës ndërkombëtare. Janë më së shumti kategorizime që lidhen me emocionalen dhe psikologjikën, nuk lidhen me marrëdhëniet mes shteteve. pas entrer en ligne de compte sur les relations entre États. Kur Kur do ta kemi konferencën e parë ndërqeveritare? Peut-être très bientôt. Ndoshta shumë shpejt. Peut-être Shumë très shpejt. bientôt. Ok. Inshallah. Inshallah. Inch'Allah. Inshallah. Comme si Dieu le veut. Dash Ok. Zoti. Supposons que l'Albanie à un moment donné Supozojmë që Shqipëria në një moment e firmos traktatin e antarësimit. Jamais assez on presque pas ici en Albanie. Është një gjë që nuk e themi asnjëherë mjaftueshëm ose thuajse fare këtu në Shqipëri, që në Francë traktati duhet miratuar ose me referendum, në 88.5 e kushtetutës franceze, Des 3/5 des suffrages. ose me shumicën e 3/5 të gjithë votave të parlamentit të mbledhur në Kongres, domethënë Asamble plus Senat, në 89 paragrafi 3. Compte tenu de la configuration actuelle de l'Assemblée où Mirë, po duke pasur parasysh konfigurimin aktual të asamblesë, ku presidenti e ka humbur shumicën absolute dhe një numër i lartë euroskeptikësh janë futur në parlament, a ngjan refuzimin ndaj antarësimit të Shqipërisë një skenar më i mundshëm se çdo skenar tjetër? plus probable que tout autre scénario. Alors, le traité d'adhésion, vous faites comme si Atëherë, traktati i antarësimit. Ju bëni sikur kalohet direkt nga konferenca ndërqeveritare te traktati i antarësimit. Pra ju imagjinoni sikur traktati kalon në asamble në kompozimin e saj aktual. À l'heure actuelle. D'ailleurs, je vous félicite pour votre connaissance impeccable de la Me qëra Constitution fjala, française. ju përgëzoj për njohjen e saktë të kushtetutës franceze dhe ratifikimin e traktateve. Besoj janë të paktat ata që e njohin mënyrën se si ratifikohen traktatet në Francë. Alors, c'est vrai que la majorité actuellement, c'est une Atëherë, majorité. është e vërtetë që mazhoranca aktuale parlamentare është relative. Mais ce qui me paraît très important. Por ajo që mua më duket të jetë rëndësishme është që në procesin që do të fillojë, Shqipëria të mund të bindë tërësinë e qytetarëve europian dhe tërësinë e deputetëve europian për domosdoshmërinë e antarësimit të Shqipërisë dhe për rrjedhoj ratifikimin e traktatit. Se nuk është vetëm Franca kur nevojitet ratifikimi i traktateve. Nécessaire pour les traités, de la justesse de faire adhérer l'Albanie et donc de ratifier le traité d'adhésion. Et ça me paraît très important. Kjo është shumë e rëndësishme. Ajo që më duket gjithashtu shumë e rëndësishme është që traktati i antarësimit të kuptohet mirë edhe nga deputetët shqiptar. Sepse të antarësohesh në BE do të thotë të pranosh idenë e një sovraniteti të përbashkët. Dhe mua ky më duket një element i rëndësishëm informimi këtu në Shqipëri. Pour moi me paraît important en termes de communication ici en Albanie à l'intérieur. Souvent j'explique que Shpesh më ndodh të shpjegoj se po. Parlamenti francez është ai që është në këtë moment. Por a e dim që Parlamenti francez nuk miraton veç se 20% të ligjeve që nuk janë ligje komunitare europiane? 20% de textes de loi qui ne soient pas des textes communautaires. En réalité, tout notre appareil législatif... Në realitet, i gjithë aparati ynë legislativ në masën 80% të tij, dhe kjo është po aq e vërtet për të gjitha vendet anëtare, vendoset bashkërisht në Bruksel, ato që quhen direktivat europiane, dhe pastaj transpozohet në të drejtën e brendshme. Et par exemple, dans le domaine de l'environnement, c'est quelque chose qui Për shembull, korpusi ligjor për mjedisin është i jashtëzakonshëm. E gjithë puna e bërë nga Bashkimi Evropian për mbrojtjen e mjedisit në tërësinë e vet mendoj se e tej kalon masën e 80% të asaj që ne kemi në të drejtën e brendshme në Francë. Droit interne en France. En réalité maintenant, on se retrouve avec Tani në realitet gjendemi në një situatë ku nuk kemi më ndarje të mirëfillt. C'est ça qui est très compliqué à comprendre, c'est-à-dire que adhérer à l'Union européenne. Dhe kjo është e komplikuar për të kuptuar që të antarësohesh në BE, do të thotë të thuash, po, vendos që ligjet që merren për vendin tim të organizohen bashkërisht në Bruksel. Me Këshillin e Bashkimit Evropian, Këshillin Evropian, Parlamentin Evropian dhe Parlamenti Evropian që prej traktatit të Lisbonës ka gjithmonë më shumë funksione bashkëvendimarrje për direktiva.
Je me suis permis I lejova vetes të shoh larg vitet pas të parës konferencë ndërqeveritare për të ngritur një çështje. Des années après la première CIG pour soulever une question. Est-ce qu'on fera toute cette route pour rien? A nuk do ta kemi bërë gjithë këtë rrugë më kot nëse në fund për arsye subjektive, elektoraliste, Shikoni, kujtoj Kushtetutën Evropiane. Ju e dini më mirë se unë punën kolosale që u bë nga ish presidenti francez Valéry Giscard d'Estaing dhe ish kancelari gjerman Helmut Schmidt, l'ancien chancelier Helmut Schmidt, etc. C'était un texte Ishte një tekst shumë i mirë, por Kushtetuta Evropiane u refuzua me referendum në Francë dhe Holandë. E gjithë klasa politike franceze tha, votojeni këtë tekst, është i mirë për ne, është i mirë për Europën, e tjerë. Por elektorati francez, për arsyet politikës brendshme, tha, jo, nuk e duam këtë. Pra, shtroi pyetjen e Shqipërisë duke imagjinuar këtë perspektivë. Je pense qu'on arrivera à trouver des solutions d'ici là et je pense Mendoj se do të arrijmë të gjejmë zgjedhje deri atëherë, por pres shumë nga Shqipëria që të demonstrojë se është një vlerë e shtuar për Bashkimin Evropian. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra, në atë moment do të duhet të bëhet një punë e madhe bindëse në Francë, por jo vetëm në Francë. Se ne jemi vetëm një nga vendet anëtare. Janë dhe gjithë të tjerët. Nous sommes que un des pays membres, enfin, il y a tous les autres. Mais regardez, on por jeni lokomotiva e Bashkimit Evropian. bien arrivé à la ratification. Ratifikimit për 10 vendet që u antarësuan bashkërisht në 2004 dhe për Bullgarinë dhe Rumaninë në 2007. La Roumanie qui ont adhéré en 2007. Donc je pense qu'il y a pas de difficulté. Pra nuk mendoj se ka vështirësi. Aq më shumë që me zhvillimin e udhëtimeve dhe turizmit, veçanërisht të francezëve këtu në Shqipëri, njerëzit janë të gëzuar kur vinë. Les gens sont ravis quand ils viennent. Je peux vous dire, les Français qui viennent, ils sont ravis, ils se disent. Mund t'ju them se francezët që vinë janë të gëzuar. Thonë në rastin më të keq. Po pse nuk janë akoma në Bashkimin Evropian? E thonë vërtet këtë. Por ju takon edhe juve të bëni lojën tuaj. Do me thënë ju e gjitha mbështeten në punën që duhet të bëjnë francezët. Il y a aussi tout un travail de persuasion, de plaidoyer, comme on dit, de la part. Është një punë tërbince, avokatie që duhet bërë nga ana e shqiptarëve. Dhe këtu ndoshta duhet përqendruar e gjithë pjesa në thonjza, propagandë pozitive për Shqipërinë, por edhe që të kemi rezultate pozitive në tërësinë e kapitujve që do të hapen gjatë negociatave. Bons résultats sur l'ensemble des chapitres qui vont être ouverts petit à petit. Je me souviens quand la Croatie est devenue avant. Më kujtohet kur Kroacia u bë anëtare, më saktë përpara se të bëjë anëtare në 2013, panelet e mëdha publicitare të metros pariziene u mbushën me afishe gjigande me sloganin Kroacia në BE, Mesdheu zgjerohet. Çka u evokon të francezëve Mesdheun që e njihnin mirë. Mais je suis d'accord avec vous. Jam dakord me ju. Edhe këtu kemi plot problematika të përbashkëta për Mesdheun, veçanërisht për blegtorin. Méditerranéenne, vous voyez notamment en matière d'élevage. Ça a l'air de rien, mais ça fait 30 ans. Duket si hiç mos gjë, por janë më shumë se 30 vjet bashkëpunim franko-shqiptar në lëmin e blegtorisë. Në Francë kemi edhe ne një pjesë të vendit jugore, alpine, pranë Pirenejeve, ku çobent lëvizin bagëtit për verim. Où on a vraiment des questions en commun sur ces sujets-là. Pra kemi shumë të përbashkëta në këto çështje dhe bujqt, më saktë blegtorët francezë dhe ata shqiptar, merren vesh shumë mirë me njëri tjetrin, sepse kemi metodologji, aspekte të përbashkëta, nga që jemi mesdhetar, dhe nga ky këndvështrim është i plus për Shqipërinë. Nous sommes méditerranéens et de ce point de vue-là, c'est un atout pour l'Albanie. L'idée du président Macron. Ideja e presidentit Macron për një komunitet politik evropian. Est-ce que c'est un moyen de dire? A është një mënyrë për të realizuar në praktik që vende që nuk do të jenë antarë të Bashkimit Evropian do të jenë një lloj antar, por jo me drejta të barabarta me antarët aktual të Bashkimit Evropian? Une sorte de membre, mais pas à droits égaux avec les membres actuels de l'Union européenne. A është kjo një mënyrë për të menaxhuar këto vende përfshirë Shqipërinë? Ce qui est très clair dans l'idée de communauté politique. Mendoj se ajo që është shumë e qartë në idenë e komunitetit politik evropian, pikë së pari është se nuk përfaqëson një zëvendësues të zgjerimit. L'élargissement, il est là, il continue, il est sur sa voie. Zgjerimi është aty. Vazhdon rrugën e vet dhe ne dëshirojmë zgjerimin për vendet që e kanë filluar ndërkaq këtë proces. C'est déjà ce processus et Dieu sait que l'Albanie a commencé. Dhe një zot e di që Shqipëria e ka filluar. 140 millions d'euros
Kemi 10 vjet që ne po japim 140 milion euro në vit nga Komisioni në Shqipëri dhe janë goxha. Pra këtë proces do ta vazhdojmë. En même temps, vous vous rendez bien compte que par exemple par rapport à un pays comme l'Ukraine ou la Por Moldavie, ndërkohë, ju e kuptoni që në raport me vendet si Ukraina dhe Moldavia që sapo morën statusin e vendit kandidat, është e qartë që jemi vite dritë larg sa i takon normave europiane. C'est-à-dire avoir récupéré l'acquis communautaire pour pouvoir adhérer. Dhe kur them normat europiane, kam fjalën për përshtatjen e korpusit ligjor, aki komunoter, që mundëson antarësimin. Ndaj në pritje të qenit antar me të drejta të plota të Bashkimit Evropian, duhet që një sër vendesh të mund të marrin pjesë ndërkaq në një diskutim të përbashkët politik evropian, i cili mund të rezultojë plotësisht frytdhënës për ato vende të përfshira, për të mos u ndier të distancuar. Éloigné, je veux dire, c'est vrai que c'est dommage de se dire que dans le... Është vërtet mëkat që kur kemi një këshill evropian në këto momente, në mes të luftës, çka e modifikon thelbësisht situatën. En pleine guerre, on a une guerre sur le continent. Një luftë në kontinent, një luftë që ishte krejt e pamendueshme, për të cilën askush nga ne nuk ishte mendërisht i përgatitur sepse jemi rritur me idenë që me Bashkimin Evropian lufta ka marrë fund. Voilà, avec l'Union européenne, la guerre c'est fini. Eh bien, E pra këtyre vendeve duhet u sjellim një përgjigje në rrafshin politik. Por, edhe një herë, kjo absolutisht nuk zëvendëson procesin e zgjerimit. Dhe kjo për mua është shumë e qartë. Pastaj shikoni, ka edhe vende si Zvicra, vend fqinj i Francës, fqinj i Italisë, fqinj i Gjermanisë, por një vend që nuk është antar i Bashkimit Evropian. Dhe ajo që ishte habitshme ishte se Zvicra adoptoi sanksionet. E shikoni pra, asgjë nuk i detyronte për sanksionet e ndërmarra nga Bashkimi Evropian. Vous voyez, alors qu'ils étaient tenus par rien de ce point de vue-là, les sanctions prises par l'Union européenne. Ok, mais voilà, ça aurait été bien qu'on puisse discuter avec eux. Pra do të ishte mirë të diskutoni me ta. Janë një vend që tipikisht mund të ishte antari i komunitetit politik evropian. De la communauté politique européenne. Donc cette idée de, si on peut dire, de l'Europe à géométrie variable. Pra, kjo ide e Europës me gjeometri variabël, nëse mund ta themi kështu, me dy shpejtësi që evokon komuniteti politik evropian, nuk është një mënyrë për t'i bërë bisht vendeve si Shqipëria? Ah non, non, pour moi c'est pas un échappatoire. Për mua nuk është për t'i bërë bisht. Por e dim shumë mirë që Turqia është një vend kandidat në Bashkimin Evropian, por Turqia nuk do të jetë kurrë antare e Bashkimit Evropian, të paktën jo në gjendjen aktuale të gjërave. Dans l'état actuel des choses, në gjendjen aktualeve të gjërave, dhe juftoj ta konsultoni edhe me kolegët e ambasadës së Turqisë, turqit vendosën të stopojnë negociatat, t'i pezullojnë. Ja pra, kjo është situata. Voilà, donc c'est ça la situation dans laquelle... Por ka pasur gjithmonë një refuzim francez, gjerman, për një zgjerim Bashkimit Evropian kufit e Sirisë e tjera. Aux frontières de la Syrie, etc. Alors, je crois que la question elle est pas là. Il se trouve que j'ai servi... Çështja nuk është aty. Se kam shërbyer si diplomate edhe në Turqi. Mendoj se vështirësia e vërtet në fillim, dhe mendoj se është një nga vështirësitë madhore, qëndron pikërisht në çështjen e sovranitetit të përbashkët. D'accord. Or, à un moment donné, nos amis turcs ont réalisé... Mirë, po në një moment të caktuar, miqtë tanë turq kuptuan, vlerësuan se kishin nevojë të bënin një pauzë, sepse përshtatja në të drejtën e brendshme të aki komunoter dhe prap, aki komunoter do me thënë vendosja në nivelin e normës se historia e Bashkimit Evropian është një histori norme. E pra në fund, kjo do të rezultonte në sovranitetin e përbashkët. Partager sa souveraineté et je suis pas certaine. Dhe s'jam e sigurt. Parle à titre personnel. Dhe këtu po flas në emër personal. Nuk jam e sigurt se ata ishin gati për ta ndarë sovranitetin. La souveraineté à ce moment-là. Donc ça, c'est une histoire qui n'est pas terminée. Por kjo është një histori që nuk ka marrë fund. Ja tipikisht edhe një vend tjetër, që është antar i Këshillit të Europës, që mund të ishte fare mirë antar i komunitetit politik evropian nëse do donin. Membre de la communauté politique européenne s'ils en exprimaient le besoin. Lëm politikën franceze dhe flasim pak për politikën shqiptare, nëse jeni dakord. Politika është zakonisht e komplikuar që duhet kuptuar. Një pyetje shumë direkte. A bezdiset Franca nga fakti që Partia Demokratike Shqiptare drejtohet aktualisht nga zoti Berisha? Alors, la question ne se pose pas exactement dans ces termes. Çështja nuk shtrohet eksaktësisht në këto terma për Francën. Franca konstaton. Shikoni, një ambasadë e Francës në punën e saj ka dy aspekte. Il y a, j'allais dire, une partie institut de recherche
Është ajo që do ta quaja institut kërkimor, në lidhje me vendin pritës dhe nga ana tjetër, mbajtja gjallë e marrëdhënieve dypalshe. Për pjesën institut kërkimor, do të thoja se jemi më së shumti shkencëtar që po bëjmë konstatime. Pra marrim mikroskopin dhe shohim si funksionojnë mikrobet në ato pllakën e qelçt poshtë mikroskopit. Kjo është. Dhe në këtë pikë nuk ka pse të jemi të bezdisur, as pse të jemi pro, as kundër. Nuk pozicionohemi në këtë mënyrë. Pour, contre, on ne se positionne pas comme ça. Voilà. Po e riformuloj pyetjen. A do të rreshtohet Franca me qëndrimet e Shteteve të Bashkuara në raport me zotin Berisha? Alors, la France est solidaire des États-Unis, toujours. Franca është solidare me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithmonë. Ne themi gjithmonë në lidhje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës se ne jemi aleati më i mirë i Shteteve të Bashkuara. Pikë së pari sepse në planin e mbrojtjes, nëse ka një vend që nuk ka rreshtur së financuari mbrojtjen, është pikërisht Franca. Buxhetet tona të mbrojtjes janë konsistente. Mos harrojmë se në nivel kombëtar kemi marinën e dytë më të madhe në NATO, pas asaj të Shteteve të Bashkuara. Voilà. Donc, la manière dont mënyrën se si Shtetet e Bashkuara konsiderojnë personin në fjalë, ne respektojmë. Nous respectons cette position. Okej, atëherë po shkoj direkt. A e keni ftuar zotin Berisha në festimet e 14 korrikut, festa kombëtare e Francës? Nous n'invitons pas les personnes qui font l'objet. Ne nuk ftojmë persona që janë objekt. Ne concerne pas que la personne en question. Dhe kjo nuk ka të bëjë vetëm me personin në fjalë. Por ne nuk ftojmë persona që janë objekt i një situate të veçantë përkundrejt Shteteve të Bashkuara, domethënë pa akses në territorin e Shteteve të Bashkuara. C'est-à-dire pas d'entrée sur le territoire des États-Unis. Fakti që zoti Berisha është përcaktuar non grata nga Shtetet e Bashkuara është një problem personal për të, një problem politik për Partinë Demokratike, një problem politik për Shqipërinë, apo edhe një shenjë korrupsioni madhor që autoritetet e drejtësisë së re shqiptare duhet ta hetojnë dhe nëse mundet ta dënojnë. Kësaj pyetje duhet i përgjigjen shqiptarët, nuk më takon mua. Unë vëzhgoj ç'bëjnë shqiptarët. Ç'mendim keni për kolegët tuaj që i përgjigjen kësaj pyetje? Më falni? Ç'mendim keni për kolegët tuaj që përgjigjen, që zgjedhin të përgjigjen kësaj pyetje? Janë të lirë. E keni parasysh që slogani i Republikës është liri, barazi, vllazëri. Kështu që Est-ce que sur la forme le système juridique français a mundet në aspektin formal që sistemi gjyqësor francez të ndajë të jap një vendim në Francë për një çështje që implikon një politikan shqiptar kundër sekretarit amerikan të shtetit? Alors là je suis absolument désolée, mais dès lors qu'il y a une procédure judiciaire, këtu më vjen sinqerisht keq. Nga momenti që ka një procedurë gjyqësore, një përfaqësues i qeverisë franceze, pra i ekzekutivit, nuk mund të shprehet. Nuk mund t'ju them asgjë në këtë pikë. Në momentin që ka një procedurë në zhvillim e sipër, nuk mund të them asgjë. Do të ishte kundër parimit të ndarjes së pushteteve që është përcaktuar nga zoti Montesquieu në shekullin e 18 e që ne përpiqemi ta respektojmë. Pyetja e fundit, a keni ju informacione se në çfarë fazë është kjo procedurë me zotin Berisha në Francë? Edhe këtu do të duhet i drejtohemi gjykatës. Au tribunal. Merci madame. Ju falenderoj zonja ambasadore. Je vous en prie, shumë faleminderit edhe juve.